transmetohet prej Umar bin Abdul Azizit, të gjithë e dim se Umar bin Abdul Azizi qëfar udhëheqësi ka qenë, udhëheqësi drejt, pa ardhë një person të ki edhe i sjell për dikent një lajm të keq. Umar bin Abdul Azizi i thot, nëse duash ta shqyrtojmë, po e shqyrtojmë këtë punë. Nëse je, thot, rrenës, gënjeshtar, nëse derse gënjeshtar je, atëherë të i thot, i takon ati grupit për të cilët Allahu Xhaleshanuhu në Kur'an thot, in gjaekum fasikum bina bëin fëtë bëjenu, nëse dikush u asjell ndonjë lajm, dikush që është i pandërgjegjshëm, u asjell ndonjë lajm për dikënd, ju shqyrtoni atë, shqyrtoni mirë atë çështje, atë lajm. Por thot, nëse je i saktë, më të vërtet atë lajm që më solle për atë person, më të vërtet e pa bon për shembull atë punë, atë keqe, apo e pas ka atë gjone keqe, atër thot ti, u takon atyre, atyre për të cilët Allahu Xhaleshanuhu në surën Al-Qalam, ajeti 11 thot, hemmazim me shaim binamin, përgojues, adhe bën barqen e fjalve ndër njerëzit. Ai që i bënte punët e tylla e pam se ku i takonte. Do më thonë më në fund është edhe kopil. Edhe me qenë se je i sakt, te nuk je rregull për sëri. Ne e dim, nëse është fjala pa tjetër për më u bartë, ajo tjetër punë është, për shembull dobi e muslimanëve është aty, do të flasim inshallah për ato raste. Por ne flasim për rastet në përgjithësi kështu. Pastaj Umar bin Abdul Aziz i kthehet dhe i thot, nëse duash ta falim, se erdhe të më sjellish lajme të këqija për vëllain tënd, edhe me kaq e lanë. Personi thot, po thot, o Umar, unë e pajtohëm, adhe ta jap besën se ma unë asnjëherë nuk merrem me bartjen e fjalëve. Pse? Se edhe nëse jam gënjeshtar, unë e dënohëm nga Allahu Xhaleshanuhu. Po edhe me qenë se unë e flasë të vërtetën, e ka me të vërtet atë punë. Ama ajo nuk është obligimi ytë, për shemëll, për ta përcjellat, atër për sëri ti, je prej atyre që i bajnë fjalet ndër njerëzit, Allahu Xhaleshanuhu e urren një gjotë të tjilë. Ajo nuk është cilësi e muslimanit.